Provlerave, ku ngrihen dhe bashkohen vlerat. Përshëndetje, jemi në edicionin e radhës të Provlerave. Sot do të flasim me zotin Bledar Prifti, i cili është profesor në Amerikë, doktor i shkencave politike nga University of South Florida. Mirëdita, zoti Bledar. Mirëdita zoti Gjeka. Së pari faleminderit për ftesën. E kënaqësi, do thoja që nesër mbushen 22 vjet kur mbrita që ika nga Shqipëria dhe mbrita në Amerikë, edhe ka qenë një udhtim pak a shumë jo i zakontë për faktin që në Shqipëri unë punoja si një antar i forcave speciale RNA, edhe kur erdha këtu, me fjalë edukimin tim e mendova të vazhdonte në atë fushë, në fushën e zbatimit të ligjit. Edhe më prova këtu diplomën bachelor për Public Safety Administration, për administrim të sigurisë publike. Pastaj nuk e di arsyen, po vendosa që të vazhdoja masterin për shkenca politike në marrëdhënie ndërkombëtare dhe politika të krahasuara. Më vonë pastaj mbarova edhe doktoraturën në qeverisje, në government, dhe fokusi i saj është marrëdhënie ndërkombëtare. Ka qenë një udhtim, siç e përmenda pak më lart, jo i zakontë. Tani po bëj afro 11 vjet që un jam profesor i shkencave politike në Kolegjin e Shën Petersburgut dhe gjithashtu jam profesor i jashtëm tek Universiteti i Floridës Jugore. Në vazhdim kam bërë edhe një libër në lidhje me politikën e jashtme të Amerikës përkundrejt lindjes së mesme. Një libër i cili ka një parathënie edhe nga politologu i famshëm, or mbas se më i famshëm do të thoja që është gjallë, tani nga John Mearsheimer. Kjo është pak a shumë eksperienca ime në vija shumë të trasha këtu në Amerikë, ai udhimi im profesional dhe akademik në Shtetet e Bashkuara. Nga një polic i Reneas në Tiranë, edhe këtu në Florida tani si profesor i shkencave politike. Impresionuese. Aq më tepër që tani kemi luftën me Iranin dhe do donim, me që ju jeni një specialist i lindjes së mesme, donim të dinim mendimin tuaj rreth zhvillimit të ngjarjeve atje. Lindja e mesme është dhe mendoj se do të jetë një zonë shumë e nxehtë në lidhje me marrëdhënie ndërkombëtare në lidhje me një sër faktorësh, pasi janë shumë faktorë të cilët kontribuojnë në atë gjendje në të cilën është lindja e mesme aktualisht. Mënyra se si e shikoj unë lindjen e mesme, të paktën nga perspektiva amerikane, ajo çfarë po ngjet atje është thjesht një vazhdimsi i konflikteve historike në atë rajon. Tani në lidhje me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë do thoya që Shtetet e Bashkuara e Amerikës si çdo shtet tjetër kanë interesat e tyre në atë zonë. Dhe lufta në Iran pak a shumë është një shembull i qartë i shprehjes së atyre interesave amerikane në lindjen e mesme. Si shikoni zhvillimet? Domethënë, kush do ta fitojë luftën? Unë nuk kam ndonjë dhe nuk e shkoj ndonjë ndër mendje që të bëj pyetje vetes që a do fitoj Amerika luftën apo jo, sepse shikoj dhe kam lexuar shumë së fundmi, ka shumë individ të cilët kanë këtë parafrimin që Amerika do i humbasi luftën. Amerika mund të humbasin betejën, po kurse si luftën. Nuk e ka humbur ndonjëherë Amerika, të paktën në këtë shekullin e fundit, por se unë do thoja edhe në ekzistencën e saj, Amerika mund të ketë humbur betejë, po kurse si luftën. Përse e them unë këtë gjë? Edhe në lidhje me Iranin, që ta lidhim me Iranin direkt. Interesat e Amerikës në lindjen e mesme janë shumë të thjeshta. Kur flasim për politikën e jashtme të Amerikës, ne flasim për interesat strategjike apo kombëtare të Shtetit e Bashkuara, edhe strategjitë se si duhen arrirë ato interesa. Në rastin e Iranit apo në rastin e lindjes mesme, Amerika ka si interes të saj primar
ndalimin e daljes së një shteti shumë të fuqishëm që të dominojë shtetet e tjera. Dhe Irani, në sytë e amerikanëve të paktën, ka qenë një kërcënim potencial. Jo se është një kërcënim real, do të thoja, por është një kërcënim potencial. Pse? Kërcënimi real për Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk është Irani, por është Kina. Por të gjithë këto shtete, si Kina, si Venezuela, si Rusia, këto bëhen problematike në çasti kur këto vendosin marrëdhënie me shtete të tjera, të cilët kanë synim për të sfiduar marrëdhëniet, për të sfiduar Shtetet e Bashkuara të Amerikës në sferën ndërkombëtare. Çfarë duhet të them me këtë gjë? Tani, bazuar në interesat amerikane. Konkluzioni është që Kina është rreziku numër 1 për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është ky rrezik i cili dikton politikën amerikane, si në lindjen e largët, ashtu edhe në lindjen e mesme, po ashtu edhe në Europën lindore. Është rreziku kinez i cili është prioriteti numër 1 i politikës së jashtme amerikane. Ky rrezik e bën Amerikën që të shkatrojnë çdo rrezik potencial në këto rajone. Me fjalë, shkatrimi i Iranit tani është në shërbim të politikës së jashtme të Amerikës për parandaluar fuqizimin e Kinës në aspektin global. Edhe Amerika e këtë e bën me fjalë nëpërmjet aktorëve të saj në rajon, por dhe duke përdorur fuqinë e saj direkt, siç po e bën në rastin e Iranit. Tani edhe një herë bëmi mbrat tek fakti, a kush do e fitojë luftën? Ajo dihet kush do e fitojë luftën. Amerika, me fjalë, nuk edhe një herë mund të humbi një betejë, po kurse si nuk e fiton, nuk e humbet luftën. Dhe pse e them unë këtë gjë? E them thjesht në lidhje me faktin, po të krahasosh fuqinë ushtarake të Iranit dhe të Shtetit Bashkuar të Amerikës, nuk ka të krahasuar. Dhe qëllimi i Amerikës nuk është thjesht që të ndryshojë regjimin në Iran. Kjo është thjesht një ego amerikane, që ne nuk e duam këtë regjim dhe po e ndryshojmë. Se në lidhje me aspektin strategjik të asaj, Amerika e ka shumë të lehtë për ta mbajtur Iranin në kontroll, siç e ka mbajtur për shumë kohë, edhe e ka shumë të lehtë dhe ta shkatrojë, siç po e shkatron tani. Por në aspektin afatgjat duhet të jetë pak e kujdesshme, pse? Për faktin se Irani, nëse mund të vemi mbrapsht në histori, Irani tradicionalisht ka shërbyer si një aleat amerikan për të ruajtur balancat në lindjen e mesme. Dhe nuk do dojen, me fjalë, sidomos Izraeli, po edhe Amerika, nuk do donin një lindje të mesme ku të ishte Izraeli edhe vendet arabe, pa pasur Iranin si një fuqi potenciale i cili do të bënte të mundur balancimin e pushteteve në lindjen e mesme. Për të mbajtur në kontroll edhe arabët. Kuptova. Tani në lidhje me Shqipërinë, sepse ne jemi në NATO, si e shikoni arkitekturën e re të sigurisë globale në raport me NATO-n? Domethënë, duket sikur po zbehet roli NATO-s në këto vitet e fundit. Si e shikoni ju? Roli NATO-s është zbehur për faktin që nuk ka një qëllim apo një objektiv të qartë. Me fjalë, ne këtu kemi të bëjmë me një, si me thënë, me një mjergullim, me një mosqartësi të objektivave të NATO-s. Dhe për këtë arsye kjo ka influencuar direkt edhe në mënyrën se si funksionon NATO, apo si kanë funksionuar, sidomos pas rënies të Bashkimit Sovjetik. Pasi arsyeja kryesore përse u krijuar NATO ishte për të mbrojtur Europën nga një pushtim potencial nga ana e Bashkimit Sovjetik. Ky rrezik tani nuk është më. Dhe kjo e ka mjergulluar vërtet me fjalë edhe objektivat e NATO-s dhe mënyrën se si ajo operon. NATO është pak a shumë në këtë moment që ne flasim, është shumë e çakorduar, nuk ka një qëllim nuk ka një qëllim të saktë, nuk ka objektiva të saktë dhe si rrjedhoi nuk mund të operojë në mënyrë shumë të qartë. Në rastin e saj që çfarë po ndodh në lindjen e mesme, kjo mund të shihet edhe në aspektin që ka një
diskord midis Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Europës. Tani Po, për shembull, Spanja doli direkt kundër. Direkt apo indirekt edhe NATO-n. Po NATO-a, arsye pse NATO është në këtë situatë është pasi ajo nuk ka një qëllim, një objektiv të qartë, të cilën na duhet të arrijë. E kjo e komplikon komplet situatën për NATO. E kuptoj. Kina, çfarë roli por luan në formësimin e rendit të ri botëror? Sepse ju e prekët më parë pak që rivali kryesor i Amerikës është Kina. Po, Kina është rivali kryesor dhe do të thoja rivali i vetëm për Amerikën për momentin. Dhe do shkoja përsëri mbrapsht tek politika jashtme amerikane. Politika jashtme amerikane është e diktuar nga pozicioni i Shtetit Bashkuar të Amerikës në këtë rend botëror. Amerika është i vetmi vend i cili dominon hemisferën e tij, në këtë rast hemisferën perëndimore. Dhe ky pozicion i Shtetit Bashkuar të Amerikës dikton automatikisht edhe objektivin e saj primar në arenë ndërkombëtare. Dhe ky objektiv është parandalimi i daljes së një shteti një dominues si Amerika. Në këtë rast kemi Kinën. Gjatë luftës së ftohtë ishte Bashkimi Sovjetik. Përpara Bashkimit Sovjetik ishte Gjermania naziste. Me fjalë, gjithmonë është ky pozicion që Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë në rendin botëror, i cili dikton edhe interesat politike dhe geostrategjike të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe kjo parë nga ky këndvështrim, Kina është rreziku numër 1 për Shtetet Bashkuar të Amerikës. Është shteti i cili ka potencialin real për të sfiduar Shtetet Bashkuara. Edhe çdo gjë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës bëjnë sot është në funksion të parandalimit të Kinës, për të parandaluar Kinën të bëhet një fuqi hegemonike në lindjen e saj, në hemisferën e saj, në linjë e largët. Po Kina pse nuk ndërhyn për shembull në Iran, pse nuk e ndihmon më tepër Iranin? Ose Rusin, ose Venezuelën. Domethënë duket sikur Kina ka një tërheqje në kuptimin që nuk e tregon forcën e saj, të drejt për drejt. Pasi nuk e ka, apo nuk e zotëron këtë fuqi, apo nuk do që të futet tani? Mbase nuk e ka atë forcë. Është shumë e thjeshtë. Pasi kemi lexuar shumë studime, shumë publikime në lidhje me Kinën dhe si Kina po rritet me hapa galopante, duke u bërë një fuqi, vërtet një fuqi sfiduese përkundër Shtetit Bashkuar të Amerikës. Biles ka shumë autor të cilët e vendosin Kinën si fuqia më e madhe botërore, ose si parashikojnë që Kina do bëhet në një të ardhme shumë të afërt një fuqi një botërore e cila do e kalojnë edhe fuqinë amerikane. Unë mendoj që këto studime, këto parashikime janë totalisht të pavërteta. Pse? Pasi në të gjitha këto studime mungon një element shumë i rëndësishëm dhe ky element është elementi gjeografi. Gjeografia në marrëdhëniet ndërkombëtare është thelbësore. Nuk mund të diskutohen thjesht balancat e pushtetit pa marrë në konsiderat gjeografin. Pse? Në rastin e Kinës, për shembull kemi politolog shumë e famë të cilët parashikojnë që Kina dhe Amerika do përplasen, herët avon do përplasen me njëra tjetrën. Unë jam i bindur që kjo gjë nuk do të ndodhë. Përse? Sepse të gjitha parashikimet që janë bërë deri tani janë bërë pa marrë në konsiderat elementin gjeografi. Që Kina të dominojnë botën, ratë të parë Kina duhet të dominojnë rajonin e saj. Do të thotë Kina në këtë rast duhet të dominojnë Indin, duhet të dominojnë gjithashtu edhe Rusin, Japoninë edhe shtetet tjera rajonale. Nuk ka treguar historia në këtë botë një vend i cili ka arritur të dominojnë botën pa dominuar rajonin e saj. Tani dikush më thonë, po rasti Britanisë Madhe. Britania e Madhe është një rast komplet i izoluar, i cili nuk mund të aplikohet në rastin e Kinës.
Me pak fjalë përsëris që Kina nuk mund të dominojnë dot botën pa dominuar rajonin e saj. Kuptova. Drejt. E shumë e thjeshtë dhe unë habitem se si këta politolog e anashkalojnë elementi gjeografi dhe është ky element gjeografi i cili i vë kufi Kinës. Pasi në momentin që Kina bëhet rrezik real për Amerikën, imagjino se sa rrezik mund të jetë ajo për Rusin, me cilin ka pasur betejë në të shkuarën. Sa rrezik mund të jetë ajo për Indinë fqinje. Dhe në momentin që Kina do bëhet rrezik për Shtetet Bashkuara të Amerikës, do shikosh që si India, si Rusia dhe Japonia do të bashkohen për t'i vënë limite Kinës. Pasi rrezik real, Kina është më shumë për vendet rajonale, se sa për Amerikën që është shumë e distancuar dhe shumë e mbrojtur nga oqeanet. Kuptova. Kjo është shumë e rëndësishme që unë nuk e shikoj dhe është për t'u habitur që shumë politologë nuk e diskutojnë këtë gjë. Elementi gjeografia është baza e marrëdhënieve ndërkombëtare, është baza e çdo lloj aktiviteti që ndodh në sistemin global. Tani duke shkuar mbrapsht e pyetja jote, pse nuk e bën Kina? Për faktin që gjeografia i vë shumë limite Kinës. Kina e di shumë mirë se në momentin që ajo vendos të sulmojë Shtetet Bashkuara të Amerikës apo ndihmojë Iranin këtë mes, ajo do ballafaqohet me një reagim shumë fuqishëm nga vendet rajonale dhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Një reagim i cili do të mbylli komplet burimet natyrore me të cilat bazohet ose nga të cilat varet vetë Kina. Nuk është shumë e thjeshtë, nuk fuqia ushtarake që tregohet nëpër televizion, shikoj Kinën me këtë fuqi, me fjalë kaq të madhe ushtarake, me një këtë ushtri me miliona e miliona ushtar. Atëre, të kalojmë tek Është geografia që e limiton Kinën. E qartë. Tani të kalojmë tek pyetjet për Ballkanin dhe për shqiptarët. Si e gjykoni ju, si shihet Ballkani në qarqet strategjike amerikane sot? Dhe në këtë kuadër edhe Shqipëria. Tani Shqipëria, në lidhje me Shqipërinë, të Ballkani, pikpamja, tani mendimi im në lidhje me se si Amerika e shikon Ballkanin. Ballkani është thjesht një rajon ku i përbërë nga popujt të cilët kanë një urrëtie historike për njëri tjetrin. Amerika në mendimin tim nuk ka ndonjë interes, aktualisht nuk ka ndonjë interes real në Ballkan. Do preferonte që të kishte stabilitet në Ballkan, por interes me fjalë real, strategjik, geostrategjik nuk ka. Për faktin se tani edhe Serbia është pak a shumë në anën amerikane, pasi ne e bumë re atë edhe gjatë konfliktit, gjatë luftës midis Rusisë edhe Ukrainës. Po. Shpesh në mediat shqiptare anashkalohet një fakt shumë i rëndësishëm dhe shumë, do ta thoja, bombastik. Fakti që Serbia dërgoi armë në ndihmë të Ukrainës kundër Rusisë. Unë nuk e shikoj këtë gjë, këtë veprim të Serbisë që të diskutohet shumë në mediat shqiptare, të paktën në mediat shqiptare, sepse është shumë esenciale. Tani kemi Serbinë e cila anon nga Amerika, i dërgon armë Ukrainës për të luftuar Rusinë. Pasi në këndvështrimin tonë si shqiptar, ne shikojmë Rusinë si aleatin geostrategjik të Serbisë. Por mendoj që gjërat kanë ndryshuar shumë fare në marrëdhëniet kombëtare. Dhe janë të gjitha të lidhura. Fakti për shembull që ishte Bashkimi Sovjetik dhe tani Rusia që ka ndihmuar Iranin për të filluar programin nuklear. Fakti tani që Rusia nuk po intervenon, nuk po e kundërshton në mënyrë reale dhe të fortë sulmet amerikane kundër Iranit, tregon që mund të ketë edhe një marrëveshje midis Shqipërisë dhe Rusisë. Dhe marrëveshja në këtë mes mund të jetë, ne kemi një luftë që po vazhdon në Ukrainë. Në qoftë se ti nuk më shqetëson mua në Ukrainë, unë do të shqetësoj ty në Iran. Pasi ky mund të jetë edhe një dakordsim që mund të jetë bërë midis Shtetit Bashkuar dhe Rusisë. Kuptova. Pra i kemi mbrapsht në Ballkan. Në Ballkan, ne si Shqipëria të paktën duhet
si ta them, duhet të jetë në korrent të këtyre ndryshimeve. Sepse ne kemi edhe një, domethënë, opozitën iraniane, ashtu quajtur, nuk e di sa e vërtet është, janë të stacionuar në Shqipëri. Shihni ju ndonjë rrezik për Shqipërinë, për goditje nga Irani? Personalisht nuk shikoj ndonjë rrezik për Shqipërinë. Irani është i preokupuar tani që të merret me vendet, me Izraelin, me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me shtetet të cilat kanë baza amerikane në vendet e tyre, vendet rajonale. Nuk e shikoj Shqipërinë këtu që të futet në ato kalkulimet iraniane. Edhe nuk mendoj që Irani do harxhoj kohë apo municione për të sulmuar një vend i cili nuk ka fare impakt, ose nuk mund të ketë impakt në këtë luftë që po ndodh në Iran. Nuk e shikoj fare këtë rrezik. Nuk e shikoj fare, pasi Irani është shumë i preokupuar me çfarë po ndodh në Iran, në qytetin e Iranit, pasi kam frikë që Irani po shkon drejt një shkatërrimi total nga ana ushtarake. Vërtet Amerika nuk mund të ndryshojë regjimin në Iran, po Amerika dhe Izraeli fare lehtë mund të shkatërrojnë fuqinë ushtarake të Iranit. Atëherë, nëse opozita iraniane këtu bëhet më aktive dhe shihet si një rrezik për shembull për pushtet në Iran, a nuk kemi ne një rrezik eminent për goditje nga Irani? Nëse vërtet mujahedinët në Tiranë do të bëheshin rrezik për regjimin aktual në Iran, atëherë normal që do të kishte rrezik, por unë nuk shikoj asnjë mundësi që mujahedinët e strehuar në Tiranë të bëhen një rrezik real për Teheranin. Nuk e shikoj si një rrezik real. Hipotetikisht mund të hipotezojmë dhe që po mund të bëhet një forcë reale që mund të sfidojë regjimin në Iran, por praktikisht, realisht, nuk mendoj që kjo gjë është e mundur. Nuk mendoj që mujahedinët e Tiranës të bëhen rrezik real për mullahët në Teheran. Unë pakën kështu e shikoj. Okej, qartë. Tani kalojmë tek një diçka tjetër që duhet shtuar është që vetë qeveria amerikane nuk është se po investon tek mujahedinët. Okej. Qeveria amerikane nuk po investon as tek djali i Reza Shah Pavlovit, i cili jeton në Amerikë. Po. Me të cilin Shtetet Bashkuara të Amerikës mund të koordinojë veprimet në mënyrë reale, me të direkte. Me fjalë, fakti që nuk ka asnjë tentativë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës për të bashkëpunuar me mujahedinët e Tiranës, tregon që këta nuk shikohen si me fjalë një aktor potencial për të ndihmuar në ndryshimin e regjimit në Teheran. Si rrethoj vetë Teherani nuk i shikon këta si një rrezik real. Okej, qartë. Por si duket edhe në Iran, Shtetet e Bashkuara kanë të njëjtin skenar si ai i Venezuelës, pak a shumë. Që do të punojnë prapë me të njëjtin regjim, po me termat e tyre. Kjo është më së pranueshme dhe më së logjike. Pasi fakti është, iranianët kanë një histori mira vjeçare dhe kombi iranian, pasi ka një kombi iranian. Irani është komplet ndryshe nga Iraku. Iraku nuk ishte një komb. Ishte thjesht një entitet i krijuar nga fuqitë perëndimore mbas luftës së parë botërore. Irani është komplet ndryshe. Irani është një komb që ka historinë e tij, që ka krenarinë e tij. Për këtë arsye, ky sulm amerikano-izraelit kundër Iranit, unë mendoj nuk ka për të çuar në ndryshim të regjimit. Thjesht do jetë dikush tjetër në drejtim, por shiitët do të vazhdojnë, mullahët do të vazhdojnë të qeverisin Iranin, sidomos tani mbas sulmit, pasi sulmi nga jashtë gjithmonë krijon një konsolidim të pushtetit brenda Iranit. Edhe kjo që ka për ndodhur, por, siç e përmend edhe pak më parë, do jenë antarë të tjerë të regjimit, të cilët do të qeverisin Iranin në të ardhme,
por me termat amerikane, që do të thotë që nuk do kenë, në mendimin tim, nuk do të kenë një politik anti-amerikane dhe do të kenë politika më pro-amerikane në lidhje me, jo thjesht me marrëdhënie ndërkombëtare, por edhe me marrëdhënie tregtare. Kuptova. Qartë. Atëherë të kalojmë tek pyetjet për Shqipërinë. Edhe lidhjen tuaj me Shqipërinë, sepse siç e thatë ju keni mbi 20 vjet që keni ikur, por unë e di që ju jeni nga zona e Fierit dhe nuk ju vjen keq për shembull që një kapacitet si ju u largua dhe vendin tuaj në parlament e zuri Zegjine Çavushi për shembull. Nuk keq. Jo keq më mirë, se kjo është komplet temë tjetër. Tani nuk e di si ta them, keq më vjen sepse dua që Shqipëria të bëhet mirë e më mirë. Unika nga Shqipëria nesër mbushen fiks 22 vjet kur unë largova nga Shqipëria. Unë kam qenë në kontakt me Shqipërinë gjatë gjithë kësaj kohe, kam miq, kam familje, kam njerëz të mirë dashur atje. Dhe Shqipëria për mua është vendi ku linda dhe ku rrita, nuk ndryshon. Tani lidhje me politikën shqiptare, me politikën e brendshme në Shqipëri. Unë gjithmonë jam i këtij mendimi që politika jon, politika shqiptare është produkt i kulturës së përgjithshme shqiptare. Dhe Zeqinea, unë, ti, tjetri, të gjithë ne pak a shumë kemi atë vendin ton që përcakton kjo kulturë shqiptare dhe në këtë aspekt, në aspektin politik, kultura politike shqiptare. Ajo që unë dua të them është që keq më vjen, por nuk është thjesht që Shqipëria ka probleme politike. Problemet tona janë shumë më të thella, janë probleme social-kulturore. Pasi qeverisja, të gjithë përfaqësuesit tanë, politikanët, janë thjesht një produkt i asaj kulture. Dhe që të ndryshohet politika në Shqipëri, duhet që të ndryshohet kultura jonë, mënyra se si ne shqiptarët e shikojmë politikën dhe institucionet politike. Me pak fjalë, duhet që të ketë një ndryshim në kulturën politike. Me çfarë duhet filloj kjo? Me çfarë duhet filloj ndryshimi për shembull? Ndryshimi, edhe unë i them shpesh studentëve të mi, mos mendoni që ju mund ndryshoni botën. Asnjëri nga ju nuk ka në dorë apo mundësi që të ndryshoj botën. Dhe me këtë duhet të them që asnjëri nga ne nuk ka atë fuqinë e madhe për të ndryshuar kulturën politike shqiptare. Kjo fillon thjesht me individin në Shqipëri që të ndryshoj veten e tij. Çdo gjë fillon nga individi, si në Fier, si në Tiranë, kudo në Shqipëri, individi duhet të ndryshojë veten. Pasi në Shqipëri ne ballafaqohemi me fenomene që janë shumë absurde, me njerëz të cilën shesin botën. Po tani në këtë mes nuk është pa i politikanëve që individët shqiptarët, votuesit shqiptarë shesin votën. Dhe nuk është një apo dy apo tre, ka shumë njerëz. Nuk është një person i cili është pa shkollë. Jo, unë kam njohur dhe njoh shumë njerëz të cilët janë shumë, ka një arsim shumë të lartë dhe prapë kur vete punat e politika, nuk e kanë problem ta shesin votën për një vend pune. Nuk janë me fjalë individët në Shqipëri. Ne nuk e kemi atë kulturën që të jemi vizionar, që të mendojmë për brezat e tjerë. Ne kemi me fjalë një parafrim në politikë, një parafrim shumë egoist. Shumë egoist. Ne nuk mendojmë për familjen tonë, ne nuk mendojmë për fëmijët tanë, ne mendojmë thjesht për vete. Jemi shumë dritë shkurtër në këtë aspekt. Dhe dishkursia jonë gjithmonë mund të shikohet kur ne, sa herë që ndodh diçka e keqe, ne shikojmë problemin tek qeverisja. Kjo është shumë problematike dhe në mendimin tim është problemi numër 1, se përse ne nuk kemi arritur në këto 30 vjet të ndryshojmë diçka për mirë në Shqipëri. Ka ndryshuar gjëra në Shqipëri, po jo të jenë gjëra substanciale. Tani, ne për çdo gjë që bëjmë, për çdo gjë që ndodh në Shqipëri, gjithmonë i turremi qeverisë. Për mendimin tim, ky nuk është parafrim i duhur.
Pasi në qoftë se si individ ne gjithmonë e shikojmë problemin tek qeveria, jo tek vetja jon, jo tek kultura jon, politike apo ekonomike. Në qoftë se ne nuk e shikojmë problemin tek vetja, por e shikojmë atë gjithmonë te qeveria, ne e ndalojmë veten, ne e bëjmë reflektimin të pamundur. Pasi për çdo gjë që ndodh, fajin e ka dikush tjetër. Kur dikush e bën këtë gjë, atëherë ky person kur nuk reflekton, ky person kur nuk ndryshon, kjo shoqëri kur nuk ndryshon. Dhe sepse nuk reflekton. Po nuk mendoni ju qartë Bedi, por problemi është Rama, Berisha, Meta. Kjo shoqëri kur nuk e shikon problemin tek vetja dhe ky është problemi numër 1 në Shqipëri. Sepse kjo ndalon shoqërinë tonë dhe bën atë të pamundur që të reflektojnë. Se kur reflekton njeriu, thotë, si mund ta ndryshoj veten? Çfarë mund të ndryshoj? Si mund ta ndryshoj? Po që ta bësh këtë gjë, duhet të reflektosh, duhet të thuash që ka diçka që nuk shkon me mua. Unë duhet ta ndryshoj këtë gjë. Ne fatkeqësisht për dekada me radhë nuk e kemi për këtë paraprim. Ne gjithmonë fajsojmë të tjerët. Dhe kjo është një mentalitet dhe një kulturë që gjendet rëndom në vendet e botës tretë. Dhe jo më kot është problemi real pse këto vende nuk arrin që të kenë progres. Domethënë ju mendoni se populli meriton atë qeveri që ka. Ne kemi bërë bashkë këtë debat, unë mendoj të kundërtën në fakt. Unë mendoj që edhe roli i individit në qeverisje, në krye ka shumë të bëj. Megjithatë, për një bisedë më të gjatë ne do të vazhdojmë ndoshta një herë tjetër që ta bëjmë në formën e debatit. Sot jemi thjesht për të dëgjuar sepse unë jam në një konsultim publik me faktorë të ndryshëm opozitar, mund të themi në mendim me atë çfarë është Shqipëria sotme, sepse gjithë ne nuk e duam dhe nuk jemi, domethënë jemi të gjithë koshient që Shqipëria jonë duhet dhe mund të ishte shumë herë më mirë se sa ç'është tani. Kështu që ne gjithë diçka në lidhje se përderisa unë fusha ime janë shkenca politike. Po. Çfarë është politika në vetvete, lën pyetja. Politika në vetvete, nëse do shkojmë mbrapsht tek përkufizimi i David Easton për shembull, është shpërndarja autoritative e vlerave të një shoqërie. Me këto qeverit, fakti që ne kemi një qeveri ndryshe në Shqipëri, ndryshe në Rusi, ndryshe në Amerikë, ndryshe në Kinë, ndryshe në Iran, ndryshe në Irak, arsye pse ka qeveri të ndryshme në vende të ndryshme, sepse qeverit, politika janë produkt i kulturës politike të atyre vendeve. Është shumë e thjeshtë, kjo është esenca e politikës, që qeveria është produkt i shoqërisë, nuk mund të jetë shoqëria produkt i politikës. Po mirë, për shembull, kjo është për afrimime dhe mua falenderoj që e solle këtë diskutim që ne kemi pasur bashkë dhe nduket se kemi bërë këtë diskutim para disa vitesh. Si e shpjegoni ju për shembull rastin e Singaporit, që është shembull i kundërt në fakt i kësaj, që një individ mund të themi me will power për ta ndryshuar vendin e tij, që ishte i prapambetur, për 30 vjet arriti që ta patjetër domethënë me njerëz tjerë që i besuan dhe atij për ta ndryshuar. Dhe bëri një luftë të madhe duke luftuar korrupsionin, duke shtuar arsimin, e reforma të tjera që arritën atë rezultat që e njohim gjithë tani. Singapori për shembull është një nga vendet më të zhvilluara dhe me të ardhura më të larta në botë. Përgjigja në mendimin tim në rastin e Singaporit, edhe pse Singapori është një rast ekstrem, përgjigja gjendet te kultura e njerëzve, e banorëve të Singaporit, e popullit të Singaporit. Është me këtë pavarësisht se është Singapori është i përbërë nga grupime me etnicitet të ndryshme, janë në një ombrellë një kulture aziatike e cila e bën të mundur këtë ndryshim. Është një lloj, si mund të thuash, me ndryshimet midis
le të themi francezëve, gjermanëve apo evropiano-perëndimorëve. Vërtet kemi të bëjmë me entitete me etni të ndryshme, por është ajo kultura, ai civilizimi i cili e bën të mundur këtë soi ndryshimi, këtë ndryshimi. Që në rastin e Shqipërisë, kultura politike kemi përplasje, biles në Shqipëri kemi si ta them, Bledi, kemi një përberje, një bashkim të kulturave, jo vetëm kulturave, por ne kemi edhe si ta them, civilizimeve të ndryshme. Kemi me fjalë si nga civilizimi europian o perëndimor, kemi si nga lindja, ashtu nga Europa lindore, ashtu edhe nga lindja e mesme. So ne kultura jonë, ne nuk kemi thjesht një kulturë. E ke parasysh që i përkasim një civilizimi. Ne i përkasim disa civilizimeve. Ne mund të shkojmë mbrapsht tek ajo e Fanolit, kur Fanoli flet për ato 5 anarkit. Po. Një ndër 5 anarkit ka të bëjë edhe me civilizimin, që ne nuk kemi me fjalë vërtet një kulturë të vendosur, ne nuk kemi vlera vërtet që janë të përqafuara nga i gjithë populli. Ne jemi shumë të ndarë në këtë aspekt. Ne nuk kemi as nga ana fetare, as nga ana e vlerave, ne nuk kemi me fjalë një dakordsi, nuk kemi një, si me thënë, një element dominues. Nuk kemi homogenitet. Shka në rastin e Singaporit ekziston ky element i cili i konsolidon, i bashkon, i mban bashkë të gjithë këto etni. Edhe ky është ai civilizim me fjalë lindor i cili e bën atë të mundur. Ishte kënaqësi, Bled. Po kjo është për aprimim. Kjo është për aprimim patjetër. Siç e theksoj edhe pak më lart që vlen që të diskutosh, të debatosh, është diçka me vlerë, me vend. Do ta diskutojmë edhe në edicione të tjera, do të jesh i ftuar përsëri. Ju falemnderit për kohën tuaj sot dhe mirupafshim edhe ju të dashur teleshikues. Faleminderit. Provlerave, projekt mediatik nga Përparim Gjeka.